Pra, as përfaqësuesit e ambasadës italiane nuk kanë marrë kontakt me, me ambasadën. Pse se kjo ka qenë një marrëveshje e fshehtë. Dhe kjo është skandaloze edhe në aspektin procedurale. Për faktin që kur ka një marrëveshje ngrihen grupet e punës me ministrive përkatëse dhe ka një transparencë për publikun deri kur shkohet tek marrëveshja. Një kohë që ne kemi parë thjesht marrëveshjen dhe asnjë gjë tjetër. Pra, duke parë në këtë sens, Edirama po hap një grop shumë madhe. Pra, hallet që ka Shqipëria e përjishton akoma halle më tepër me këto që ai po tenton të fusin në Shqipëri nga dritarja. Pa diskutim që edhe atyre jo vështeson jetën, por ne kemi edhe një kryeministër anadollak edhe në mënyrën e me numrit. E ka kthyr Shëngjinin dhe Veriun e Shqipërisë si koshplenësh. Edhe nuk është herë e parë, është disa ta herë. Ky kryeministër ka një lloj përgjithshmërie që këtë peshë ta ndajnë edhe në zonën e tij elektorale, siç është Vlora për shembull, ti ndante gjysmën anej dhe gjysmën nej, edhe në aspektin logjik, edhe në aspektin politik, edhe në aspektin moral, edhe në aspektin një baraspeshe. Po, s'kam, është në Durrës, mirë, nuk është më në Vlorë. Pse thua Vlorë? Jo, më është edhe në Vlorë, që ka zgjidhur Vlorë, nuk ka zgjidhur Durrësin. I ka dy zona, që është lidhje i madh kjo, është mund. Po, ka Durrësin. Do po, si. Do të ndryshoj, thua, do marr Tiranën, po. Durrësin e mori për portin ai. E bëri çokën atë me Arab. Tani, do të më ngacmon kjo që u that, që nuk se si çon Vlorë, po në Durrës. Arab. A ka gjasa që me qësa aty kemi të krishter, musliman, kjo qëtja fetare, është problem se nuk kam qef që ta lokalizojnë në këtë aspekt, po dhe e kam dëgjuar. Ju me është normale që... Ju e një një, që fa ndodhë? Do të analizojmë në gjdo aspekt, është normale që dhe në probleme sociale që ne i krijojmë. Është një dramë shumë e madhe, se është ndryshe për shembull që e tha qipa shumë mirë që ne pritim vllazit kosovarë. Që jemi një traditë, jemi një gjak, jemi një kom. Edhe është erdhën në shpinën e tyre, si thonë. Është ndryshe kur ti merr se këto janë persona problematik, më këto pse i sjell melonin në Shqipëri. I mandën Itali, më Italia ka shumë më tepër sipërfaqe. Po. Ka disa mijëra kilometra më tepër se Shqipëria. Por këto kanë rrit numrin e pardhonimeve në Itali, kanë rritë numrin e përdhonimeve në Gjermani, janë bërë një problem jashtë masës shqetësues për komunitetin. Si do të mand, do të jetë një problem shumë i madh edhe për qarkun e Lezhë. E kupton ditë 40,000 personazhet në tel dalin ata, shpërthejnë. Janë meshkuj, domethënë pra. Po pikërisht pra, meshkuj edhe persona problematike. Janë njerëz që kanë krijuar probleme gjithë anë. Në vendet që kanë infrastrukturë, që kanë polici, që kanë institucione kontrollit, që i kanë gjitha mundësitë për t'i kontrolluar edhe ato, dhe i kanë dalë jashtë kontrollit, është bërë një problem. I fitoj zgjedhjet me Meloni, me këte. Këte i deklaroj italianëve, që pare tuaja taksa paguesve italian do t'jenë për Italinë,